Aksidenti tragjik që i mori jetën dy minatorve në minierën e kromit në qafllop të Martaneshit, përveç arrestimit të administratorit, i ka kushtuar dhe licencën kompanisë së shfrytëzimit Albaco. Lajmi jepet nga Ministria e Energjisë dhe Industrisë, e cila informon se pas kontrollit dhe raportit të rishmit, firmës shfrytëzuese të minierës i shequr licenca. Ndërkohë, mbrëmë është arrestuar administratori Shemsi Ballabani me profesion inxhinier miniere, i cili njëkohësisht kryente dhe detyrën e drejtuesit teknik të subjektit. Inspektorët e rishmit kanë konstatuar se vdekja e dy minatorëve, Xhemal Sela, babai 5 fëmijëve, dhe Donald Barçit, babai një fëmije, të dy nga komuna Komsi, ka ardhur si pasojë mos respektimit të rregullores teknike nga ana e subjektit që shfrytëzonte nën katin e tretë të galerisë 8 të minierës së kromit në Fushlop. Mëngjesin e së martës, pas brazjes së grykës së traversës nga materiali, Xhemal Sela, 53 vjeç, dhe ndihmësi i tij, 30 vjeçar, Donald Barçi, kanë hyrë dhe janë ekspozuar në brendësi të hapësirës së shfrytëzuar me qëllim për të vrojtuar nga afër për rrëzimin e mineralit. Në këto momente, nga tavani i hapësirës janë shkëputur dy bloqe masivi shkëmbor ultrabazik me përmasa të mëdha, duke i goditur dhe shkaktuar vdekje të menjëhershme të dy punëtorëve. Menjëherë pas ngjarjes, është ndaluar gjithë aktiviteti i punës në objektin minerar në Fushlop, në galeri numër 8. Pas raportimit të repartit të inspektim shpëtim minierave, Ministria e Energjisë dhe Industrisë ka vendosur nisjen e procedurave për heqjen e lejes minerare për subjektin Albaco. Ky fundit ishte kontrolluar së fundmi nga inspektorët më datë 24 mars 2014 dhe për të metat e konstatuara në atë kohë janë lënë detyra specifike, si edhe masë administrative me gjop 100.000 lekë të reja.